Të ndalim pak të koalicionat. Çështja e koalicioneve, i keni bërë ftesë të hapur aleancës për shqiptarët. Të ndalim te zonja Bekteshi. Si është situata për shkak se është pjesë aleanca e për shqiptarët, është pjesë e kësaj përbërje qeveritare, është ulur zoti Ahmeti, ka diskutuar për këtë çështje, përveç atë që pam në Gostivar takimin që pati me zoti Taravari dhe asgjë konkrete nuk ishte. Deri më tani ka diçka konkrete se ASH do jetë pjesë e frontit evropian apo ende jo? Ditën që u mbajt Këshilli i Përgjithshëm, mendoj kryesia ngushtë e Këshillit të Përgjithshëm e kanë autorizuar kryetarin e Bashkimit Demokratik për Integrim zoti Ali Ahmetin që të vazhdojmë bisedimet me Aleancën për Shqiptarët edhe partitë tjera të cilët dëshirojnë që të jenë pjesë e listave të përbashkëta. Më thënë, si Këshilli i Përgjithshëm e ka autorizuar diçka konkrete tani për tani nuk kemi, por bisedimet vazhdojnë dhe shpresojmë që për një kohë të shkurtër edhe të merret vesh dhe do të njoftohet edhe opinioni për mundësitë që mund të paraqitet.